Doa vendos të hap zemrën me motrën e saj, Qimenin, dhe i tregon për pëlqimin e madh që ka filluar të ndjej për Girajin. Ajo rrëfen edhe puthjen e këmbyer mes tyre dhe flutrat që tani më ndjen në stomak. E lumtur për të, Qimeni shpreh mbështetjen e saj në një të ardhme të Doas me Girajin. Teksa motrat gëzojnë me njëra tjetrën, dikush nuk është as pak i lumtur për atë situatë. Ai person është Fatihu. Fatihu që e ka parë skenën e puthjes nga dritarja e makinës, acarohet pafund dhe acarimin aq të madh nuk arrin ta fshehë dot. Në kompani, ai do shprehet para xhaxhait të tij, Omerit. Omeri nuk i jep të drejtë që ai të xhelozoj për Doan, duke i kujtuar se tani më është i martuar me Gurkemin. Edhe pse i jep të drejtë pjesërisht xhaxhait, Fatih sërish kulmon se nuk e kontrollon dot ndjenjën që ka për Doan dhe nuk e heq as pak nga mendja, sado që përpiqet. Omeri, me shpresën se martesa e Fatihut me Gurkemin nuk do të vazhdojë për shkak të lidhjes që ai vetë ka pasur, guxon t'i bëjë një sugjerim. Omeri i sugjeron Fatihut të divorcohet, duke argumentuar se po të kishte ndjenja për Gurkemin, nuk do të shqetësohej kaq shumë se me kë po njihet Doa tani më që janë të divorcuar. I çuditur nga propozimi i xhaxhait të tij, Fatih thot vetëm se nuk di si ta bëjë diçka të tillë Gurkemit, sepse ajo shprehet shumë i dëshiruar pas tij. Teksa Omeri përpiqet të ngushëllojë dhe orientojë nipin e vet, e shoqja e tij Këvëllxhëmi met një lajm as pak të këndshëm. Në kanalin ku ajo punon, vjen një lajmërim me zarf, një njoftim nga shteti se dikush ka paditur programin e Këvëllxhëmit. Si rrjedhoi, programi është marrë në shqyrtim ligjor, ndaj dhe për një kohë të pacaktuar, nuk do të mund të vazhdojë transmetimin me misionin e tij dinjitos. Ajo mërzitet shumë, njëjtë si rrezgari, por nuk kanë asgjë në duar që të mund ta rregullojnë. Një tjetër letër do të shkëmbehet brenda ditës, por që do të jetë një keqkuptim i pasqaruar. Se heri gjen një letër ku shkruhet se do të jenë duke e pritur për takim në një nga parqet e qytetit dhe ajo pandeh të jetë për të, e shkruar nga Zylgjari. Në qast, ajo krijon pëlqim për Zylgjarin dhe lumturohet se më në fund gjeti dashurinë e jetës. Nga ai moment, edhe pse nuk ja thot në mënyrë të drejtë për drejtë, se heri nis ta ngacmoj Zylgjarin, duke pandehur se po i thot që edhe ajo ka pëlqim për të. Ndërkohë, larg shtëpisë së tyre, ndodhet një dashuri e pamundur. Ajo mes Alevit dhe Abdullahut. Për të gjithë pamundësive, Alevi sërish përpiqet me çdo mundësi që ka, që ta lumturojë Abdullahun, ashtu si dhe Abdullahu atë. Kësaj here, Alevi merr Xhamrin, gjoja se thjesht do dalë për shopping me të e ta llastoi, por në të vërtetë e çon në shtëpinë ku tani më po jeton me Abdullahun. Abdullahu surprizohet shumë nga prezenca e mbesës së tij dhe dashurohet edhe një herë me Alevin, që mendon aq shumë për të. Teksa ato të dy gëzojnë, në shtëpinë e Abdullahut do të shkojë një i ftuar që lidhet drejt për drejt me Xhamrin. Ai është Giraj, që asaj familje i sjell një lajm shumë të madh, veçanërisht Nilait. Giraj tregon që formula e krimit shurues të Nilait është pranuar dhe do të dalë në treg si produkt. Për shkak të kësaj situate, tani më Giraj dhe Nilai do të jenë ortak. Ajo ortakëri do të bëjë zunjen pembe që ta ftojë Girajin të darkojë në mesin e tyre, gjë që ai e pranon. Fatih vjen në shtëpi i irrituar dhe ende më shumë irritohet kur gjen Girajin aty, duke u përkthjelur nga e gjithë familja e tij. Ashtu si pjesa tjetër e familjes, edhe Gurkemi e vëren acarimin e Fatihut dhe e lidhen me xhelozinë që ai ende ndjen për Doan, ndonse janë divorcuar.